Atëherë jemi në fillim të vitit 2022, ndërkohë që do duhet të kemi bilanc për çka ka ndodhur me furudhën shqiptare gjatë vitit që kam pas. Si do ta përcaktoni ju gjendjen aktuale, si paraqitet pra dhe në cilën stadium është tashmë transporti korridor që preferuar dhe i përdor në botë dhe le të themi në thonë se e lëm pas dore në vendin tonë. Unë kesha të përgjigjen pyetjes tuaj me këtë këto fjali që tashmë dihet që transporti korridor nuk është më një alternativë konkurruese ndaj transportit rrugor. Arsyet janë të shumta, objektive dhe subjektive. Nëse bëjmë fjalë për vitin e kaluar, rezultatet nuk janë premtuese. Nëse ne nuk do të flasim për projektet e reja që po kanë marrë jetë në vitin e kaluar dhe po zhvillohen dhe këtë vit. Konkretisht, dhe kjo është domthonë tema e diskutimit tim, ne kemi filluar nga projekti Durrës-Tiranë, rekonstruksioni linjës së kurdhore Durrës-Tiranë. Është hartuar projekti rekonstruksionit linjës së kurdhore nga Vora në drejtim të Kufirit të Hanit Hotit, 120 km. Dhe këtë vit pritet të hipen fonde për të bërë garën e shpallës të firmave të cilët do marrin pjesë në hartimin e këtij në realizimin e këtij projekti. Gjithashtu paralelisht me këtë linjë Vorë-Shkodër-Kufi, është bërë dhe linja rekonstruksioni, projekti i zbatimit të rekonstruksionit linjës së kurdhore Durrës-Rogozhin, kuadrin e linjës koridori 8. Këtë vit do vazhdoj projekti i zbatimit nga Rogozhina në drejtim të Elbasanit, Prajensit edhe linjit për të lidhur me Maqedoninë. Për këtë vit ne akoma nuk kemi filluar me transportet, domthonë klasike tona që kemi trashëguar nga viti i kaluar, si është transporti i skrapit për metalurgjinë, për firmën Kurum, dhe transporti i madhe ushqimor për industrinë e Tiranës. Për arsye se është fillimi i vitit dhe nga kontaktet që kemi pasur jo më shumë se sot, na kanë konfirmuar që akoma nuk janë lidhur kontratat e furnizimeve. Kështu që jemi në transportin të madhe, jemi prapë tek ato klientët tanë, transport të madhe ushqimor, që vinë deri në stacionin e Gjormit, nuk vinë vorë si përpara, për arsye se na është dëmtuar ura e ishmin nga tërmeti i mëparshëm dhe transporti skrapit nga linjat e kanatës indore. Kemi marrë informacion nga Ministria që me projektet që ka dhënë, me fondet që ka dhënë Komiteti Evropian për projektet që lidhen me tërmetin, do filloj këtë vit dhe rindërtimi ose bërja së ishmi e urës së ishmit, njësoj si që është projekti që ka qenë parashiku për këtë u në kuadrin e linjës Vorë Shkodër-Kufi. Dhe kemi përqivjet. Një nga projektet që ju përmendët dhe që ka më shumë interes është pikërisht linja korridore Tiranë-Durrës. Është folur shumë vitet e fundit, por ndërkohë mbetet në pikpyetje përsa i përket afateve kur do të jetë gati, sepse ky është interesi në fundin qytetarëve për ta përdorur. Mund të flasim më konkretisht për të asaj çka letra. Tashi unë duhet të them konkretisht siç është, se kam qenë vetë prezent dhe dëshmitari këti projekti. Në vitin 2004 është firmosur për kontrata për realizimin e projekti të zbatimit nga firma greke, Dromos, bashkë me një shëqiri tjetër. Dhe projekti duhet përfundon të vitin 2014, duhet përfundon të 2016. Përfundoi projekti, por në kuadrin e daljes të normave të reja, kodeve të reja për transportin e korridorit, u pa e arsyeshme që krahas bërjes të tendrit për shpallin e firmës fituse për të bërë rekonstruksionin e linjës Durrës-Tiranë, bashkë me të bëhesh edhe sërishmi projekti, dhe do bëhesh kontrata me libri kuq i thonë, Red Book. Dhe faktikisht kjo është bërë dhe vjetë në shkurt të këti vit, në 4 shkurt, thashtë të 2021, është në shkura kontrata me firmë në fituse italiane, e cila do të bëjë rekonstruksionin linjës së kurdhore Durrës, Tirana PTT, jo Tirana ku ka qenë stacioni vjetër, po është në kilometrin 34 në zonën e Kamzës, që i themi ne, se kështu ka qenë bërë detyra projektimit e më parshme. Krahas këtij projekti, po bëhet dhe po kërkohet projekti zbatimit nga Tirana PTT, që PTT në kuptojmë terminali transporti publik, deri në
zonën ku është bërë bulevardi i ri stacion i Tiranës, përballë lokomotivës me audh që është vënë nga Bashkia e Tiranës. Pra, kur përfundoi projekti, do përfundoi edhe linja për Tiranë, do rilidhet prapë kryet qyteti i Shqipërisë me rrjetin e korridor shqiptar. Afati përfundimit ka qenë 30 muaj i përfundimit punimeve. Ktu futet edhe kjo zgjatje e kësaj degëzimi themi deri në Tiranë. Pra i bjen në vitin tjetër në 6 muajin e parë që të përfundoi projekti. Kështu janë bërë planifikimet dhe edhe investimet të dhëna. Gjysma investimit të 69.7 milion euro është kredi dhe gjysma është grant nga struktura e investimit të Ballkanit Perëndimor që i themi ne ose Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Aktualisht po punohet për këtë? Ka filluar puna dhe puna e parë që po bëhet është smontimi i linjës segurore ekzistuese. Ato kanë rritur pothuajse nga Tirana deri në stacionin e Suklit dhe po ta shikoni në zonën e Vorës që është paralel me rrugën, aty nuk ka makina. Janë hequr të gjitha shinat, si mas i programi i regulli. Një pjesë po iqen edhe me kampata aty ku janë të mundësuara, do më dhe po zmontohet komplet shina bashkë me traversën, 50 metra, për arsye se ato dhe mund të përdoren në të ardhmen, në degëzime, si që mund të jetë degëzimi nga Sukti në drejtim të Porto Romanos, si është një nga potencialet më të fuqishme që ne kemi përsaktu për regullon në tardhe për transportin e hidrokarbureve që janë Porto Romano në drejtim të gurës dhe për të shpëndanë gjithë Shqipërinë. Duke e që një qiban që i sot ekziston i transportit naftës dhe benzinës e të tjera me mjete automobilistike në rrugën qytetër. Nëse fundi, si mbulon e kurudha shqiptare aktualisht humpjet të përcaktuar edhe në raportet të ndryshme për shumë të kontrolit lartë shtetë? Shiko, pyetja shumë e vend, edhe unë do të skaroj shumë mirë. Fakti është që është folur shumë e thanë, drejtë që e kurudha është lënë e qeveri të kanë ashtu e kështu. Edhe unë janë thënë shumë gjera, por është një fakti pa mohushëm, që qeveri shqiptare, që nga kaluar edhe sot, edhe para vitën 10, e kurudhën e subvenciononin. Dhe subvencionon është më te për transporti utarve, para syrë se shmimi biletës ka qenë i ullët, se kjo ka qenë politika e shteteve, e qeverive, për të futur njerëzit në tren me fjallë. Normalisht, shteti shqiptar çdo vit dhe sot e subvencionon e grudhën. Një jep rreth 400 milion lek të reja, ose 4 milion dolar, subvencion, për të mbuluar humbjet që linin si rezultati operimit dhe realizimit të aktivitetit e grudhës. Kjo ka bërë që ne, jo se dalim me humbje, kontrolli i lartë i shtetit ku vjen me drejtë ata specialist shumë të mirë, shumë zot, edhe kur bëjnë ato që shohin bilancin, ka dhe tregues të tjerë të shpenzimeve që e rëndojnë bilancin e grupit. Janë shpenzimet që lidhen me amortizimin që është një vlerë shumë e madhe e grupit. Shpenzimet nga borxhet që i kemi ose borxhet që i kemi ne e grupit tuaj nga viti 90, 92, 97, pra janë shumë tregues të tjerë, të cilët nuk kanë të bëjnë me shpenzimet operative që i themi ne. Janë shpenzime, domthonë, shteoria e këtyre të financës, por faktikisht e kurdhon në përmjet subvencionit dhe atë aktivitet që bën, dhe përdorimi të aseteve të veta duke i dhënë me qira, ose shqitja e skrapit e kurdhorit, cili nuk përdoret më në sistemin e kurdhorit, si që janë shinat e vjetra. Konkretisht tani, me zmontimin e linje kurdhore, të dyta stacioneve, stacionit Durësit, Sukthit, Vorës, që ato kanë ngelur të klinja Durësi janë, janë shinat të viteve 80-82 dhe unë jam dëshmitar vetë kur janë montuar ato. Ato nuk kanë mundësi ripërdorimi më. Dhe ne kemi bërë, ose po bëjmë një program, që këto shinat i shesin, po këto janë të ardhura. Po kështu është bërë dhe me lokomotivat e vjeta që kanë nga 40 vjetë që e kam mësuar atë amortizimin. Dhe jo si thonë shumë veta në, për, në Facebook e thonë këto në telefon, që u dojgje, e shkrin, e bënë, çdo gjë është bërë si mas rregull dhe kontroluar, jo në mënyrë kështu individuale dhe personale, me fjallë.